Sot në fakt në mbledhjen e Këshillit të Ministrave vëmendja kryesore I dedikoi sporteleve, mbylljes së sporteleve dhe shërbimeve online. Ka qenë një numër I madh vendimesh, të cilat janë propozuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, 15 për të qenë më të saktë, të cilat I referohen të gjithë procedurave që po ndryshojnë për ofrimin e shërbimeve online. Për sportelet. Prej vitesh tashmë, qeveria shqiptare ka ndërmarrë një transformim digital të të gjithë shërbimeve që ofron dhe suksesi I këtyre shërbimeve është matur, është prekur nga qytetarët, është prekur nga tatin paguesit, por është vlerësuar edhe nga institucionet ndërkombëtare. Ne jemi të vendosur që të vijojmë në këtë transformim digital, jemi të vendosur që Shqipëria të kthehet në një vend të revolucionit digital, si që tashmë është, dhe krahasuar me gjithë vendet e rajonit, dhe jemi të vendosur që të gjithë shërbimet t'i ofrohen në një kohë më të shkurtër, t'i ofrohen në një formë më cilësore, dhe t'i ofrohen në një formë pa kontakt me administratën publike për të gjithë qytetarët dhe bizneset. Ndërkohë, nga ana tjetër, ne kemi sot miratuar në Këshillin e Ministrave një program, programin Prosit, I cili është në bashkëpunim me Gizin, është një program I cili ka një kosto rreth 8 milion euro, që dikton politikat e punësimit, dikton politikat e përmirësimit të nxitjes së punësimit dhe do t'i shërbej të gjithë punëkërkuesve të papunë me qëllim për të përmirësuar nivelin e tyre. Nuk e di nëse ka pyetje. Zonja Ministre, në fakt shërbimet online janë diçka e mirë për shumicën e popullsisë shqiptare, por nga ana tjetër, si mund t'ja bëjnë dhe si do ja bëjnë mosha e tretë e cila ka vështirësi për të aksesuar këto shërbimet online nëpërmjet aparatit celular dhe si do ja bëjnë ata persona të cilët pra nuk e disponojnë një aparat celular teknologjik për të arritur drejt këtyre shërbimeve. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në fakt ka qenë një nga shqetësimet tona kryesore, duke qenë se mosha e tretë, por edhe kategoritë të tjera, të cilat nuk janë të njohura me shërbimet digjitale, mund të kenë problematikat të ngjashme, çdo institucion do të ketë në dispozicion call centera, gjithashtu dhe bashkëverisja do të angazhohet në këtë shërbim, me qëllim që të japë të gjithë këshillimin të gjithë atyre përfituesve të shërbimeve online, që të mos ketë problematika në marrjen e shërbimeve. Ne do të jemi në gatishmëri të plotë me qëllim që të ofrojmë shërbimet e kërkuara.